Pikat kufitare të Greqisë me Shqipërinë do të jenë të bllokuara nga data 2 deri në 4 prill për shkak të grevës së sindikatës së doganave në Greqi. Policia shqiptare dhe Ministria jone jashtme shpërndanë që të dielën njoftime zyrtare për këtë pezullim të punës nga doganat greke, por nga ora në orë për këtë çështje janë bërë njoftime të ndryshme. Të dielën në njoftimin e policisë së shtetit nuk përmendej pika kufitare e kapshticës mes atyre ku do të bllokohej puna dhe thuhej se më pas do të kishte njoftime të tjera për çdo ndryshim nga pala greke. Ndërsa njoftimi i Ministrisë së Jashtme shqiptare nuk përjashtonte asnjë pikë kufitare, duke u kujtuar qytetarëve se bllokimi do të ishte total dhe do të lejohej vetëm kalimi i rasteve të emergjencave serioze shëndetësore. Ndërsa sot në mëngjes, ABC News mësoi zyrtarisht nga drejtoria e kufirit në qarkun e Korçës se pala greke në doganën e kapshticës kishte vendosur që të lejonte pjesërisht kalimet vetëm për mjetet e vogla me fasha orare 1 orë në çdo 4 orë në data 2 dhe 3 prill. Edhe pse i cunguar, ky regjim i kufizuar lëvizje do të mundsonte kalimin e të paktën 50 automjeteve në kapshticë nëse stafi palës greke do të punonte në këto ditë greve me kapacitet të plot. Por shumë pak pas këtij njoftimi, policia preu çdo shpresë me njoftimin e saj të ri, ku saktësoi, ndryshe nga një ditë më parë, se të gjitha pikat doganore do të jenë të mbyllura nga data 2 deri në 4 prill. Gjithsesi, policia sqaron se mbetet në kontakt të vazhdueshëm me palën greke dhe do të njoftojë qytetarët për çdo informacion të ri. Pritet të shihet nëse do të ketë ndonjë ndryshim në shërbim të qytetarëve shqiptar deri në fillimin e grevës greke dhe përpasoi mbylljes së kufive të vendit fqinj me të gjitha vendet kufitare.